Izraeli njoftoi se po ndërmerr hapa për të rritur fluksin e ndihmave humanitare në rripin e Gazës, duke përfshirë rihapjen e dy pikëkalimeve të rëndësishme në Gazën veriore, të goditur rënë nga lufta. Pikëkalimi e rrez në veri të Gazës do të rihapet përkohësisht për herë të parë që nga fillimi i luftës, dhe porti i Ashdod do të hapet gjithashtu për dërgesat humanitare. Zyra e kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu njoftoi planet mëngjesin e kësaj të premteje, vetëm disa orë pasi presidenti Joe Biden i tha atij se mbështetja e ardhshme e Shteteve të Bashkuara për luftën në Gaza varet nga ndërmarrja e më shumë veprimeve nga Izraeli për të mbrojtur civilët dhe punonjësit e ndihmave humanitare. Kjo rritje e ndihmave do të frenonte një krizë humanitare dhe është e nevojshme për të siguruar vazhdimin e luftimeve dhe arritjen e objektivave të luftës, tha zyra e kryeministrit Netanyahu. Izraeli tha të njëjtën se do të bënte ndryshime në taktikat e luftës në Gaza pas vrasjes së 7 punonjësve të ndihmave në një sulm ajror që ushtria izraelite e pranoi se ishte një gabim i madh dhe se gjetjet e hetimit do të bëhen publike së shpejti. Udhëheqësit izraelit kanë shprehur keqardhje për atë që ushtria e quajti një gabim të rënd pas identifikimit të gabuar të një grupi makinash të organizatës World Central Kitchen gjatë natës në një zonë komplekse luftarake.